Prej 2 ditësh në Srinë e Partisë Demokratike ka nisur ndryshime si që është heqja e logove po edhe e dyerve të blinduara. Janë kthyer në punë personat e cilët ishin larguar që në nisje të konfliktit mes dy kampeve. Komisioni i rithemelimit edhe ditën e sotme ka qenë në Selim Blu. E për të mësuar më tepër rreth këtyre zhvillimeve në godinën e Partisë Demokratike është kolegu Eugjin Mustafa Raj, i cili ndodhet në Selim Blu me cilin do të kemi një komunikim të drejtë për drejt. Eugjin, të përshëndes, pasteje ka punime, shoqja ka skela, ka një ndryshim le themi të logove apo dhe heqje sekondare thash pak më sipër të dyerve të blinduara. Çfarë ka ndodhur në godinën e Partisë Demokratike në këto 2 ditë dhe çfarë ndryshimesh pritet të ketë edhe në vijim? Në fakt, Fabiola, që prej ditës së premte, kur gjukata e shkallës së parë e Tiranës regjistroi statutin e 11-vjetorit të Partisë Demokratike të përfaqësuar nga Komisioni i Rithemelimit, përfaqësues të këtij komisioni kanë mbërritur vazhdimisht në selinë e Partisë Demokratike, fillimisht për të diskutuar dhe për të takuar me funksionarët e Partisë Demokratike, zotin Ali Beaj, i cili mban ende detyrën e kryetarit komanduar të Partisë Demokratike, të pretenduar nga ajo që deri pak ditë më parë kemi cilësuar si Partia Demokratike Zyrtare, gjithashtu edhe deputetet Gazmen Bardhi apo edhe funksionarët të tjerë të Partisë Demokratike. Ndërkohë që nga dita e shtunë, le të themi ka filluar një aktivitet jo më i funksionarëve të Partisë Demokratike për të komisionit të rithemelimit. U mor vendimi nga Komisioni i Rithemelimit për të hequr të gjithë dyert e hekurta, të cilat gjendeshin në selinë e Partisë Demokratike thuese në çdo korridor hyrës të saj që prej datës 8 janar ose më saktë që përpara kësaj date kur edhe u morën masat për protestën e 8 janarit, ndërkohë që gjithçka që ka ndodhur përgjatë këtyre 48 orëve lidhet me gjendjen fizike të godinës, ka pasur le të themi ndërhyrje sa i takon funksionit të zyrave, por edhe heqjes së çdo le të themi dera apo dritaret hekurit e cila gjenden në selinë e Partisë Demokratike. Unë kontaktova pak momente më parë me antartë Komisionit të Rithemelimit, të cilët më kanë konfirmuar se edhe për gjatë ditës sotme nuk do të ketë zhvillime politike për shkak se vjon të ketë kontakte me profesuës të grupit parlamentar, por edhe me kreun e grupit parlamentar Enkeli Dalibej, sa i takon mundësis për zhvilluar një mbledhe të përbashkët të të gjithë deputetve cilët në 25 prill dolën nga listat e Partisë Demokratike. Aktualisht që flasim të vetmit që gjenden në Selim Plu janë punëtorët të cilët kanë marrë për sipër të rimodelojnë si pas siglës së miratuar në 11-vjetor, në kuvendin e 11-vjetorit nga Komisioni i Rithemelimit të stemës së Partisë Demokratike, është një rikthim i asaj steme cila u themelua kjo forcë politike, ndërkohë që gjithashtu më është konfirmuar se Komisioni i Rithemelimit është ende në pritje të vendimit të gjykatës sa i takon zbardhjes së vendimit që u mor ditën e premte për të regjistruar statutin e 11-vjetorit dhe më pas do t'i përcillet ky vendim i gjykatës së shkallës parë të Tiranës, selive diplomatike në Tiranë, por edhe institucioneve të tjera në mënyrë që çdo kontakt me selinë e Partisë Demokratike ta kenë jo më me kryetarin e komanduar të kësaj force politike Enkeli Dalibej, por me Komisionin e Rithemelimit i cili nga kuvendi 11-vjetorit është institucioni më i lartë pas kuvendit në Partinë Demokratike. E qartë, mirë. Eugjin, unë të falenderoj, të falenderoj për të raportim të drejtë për drejtë nga selia e Partisë Demokratike.